Qysh mundesh me mposht dikon që kurrë s'dorëzohet? Qysh mundesh me mposht dikon që sa herë që i vjen sprova nuk thehet, veç bëhet ma i fort, si hekër? Qysh mundesh me mposht dikon që kur e kthen kryt mas, e i sheh krejt telashet që i ka kalu, thot, kjo s'u kon kurgjo, hajde me ma të fortin, se unë veç u rrita pej saj. Doni mi thonë vetës, unë jam i pamposhtur, nuk thena, mundesh me m'dëmtu, me m'dënu, me m'rrëzu, po kurrë s'mundesh me m'posht. Ka njerëz që lindin me mendje tjetër, me instinkt lufte, me një etje për fitore që për shumicën duket shumë e frikshme. Po për neve, kjo është jetë normale. Unë çona herët edhe kur krejt bota më duket kundër. Punoj sikur edhe nuk po marr ato që e du. Punoj edhe kur i kom krejt çka du. Punoj gjithmonë sepse kjo është jeta. Sekreti, mos u dorëzo kurrë, investon veten tënde, bënu mim, mbreti i marrëveshjeve.